De nada. Se dubba. Pse këtë tërë? Qëtë ti bëja? Po mera ta shptoja për se gjuna u bu. E pithë sem se për përja të roqa grepin unë t'ingullet ta se. Po s'kam që ti bëja. Oj, qip shaj. Po pse më i dhe ti? Ari kare o gjuna u bu.